Kancelaria Gjermane Angela Merkel tha se vendi i saj duhet të shtojë përpjekjet për vaksinimin e banorëve, ndërsa shprehu shqetësim se një val e re rasteve me koronavirus mund të dërmojë sistemin e kujdesit shëndetësor. Duke folur në një konferencë për shtyp pas takimit me guvernatorët e 16 shteteve gjermane, zonja Merkel njoftoi se qeveria do të ndalojë testimet falas për COVID-19 dhe se njerëzve do t'u kërkohet ose të vaksinohen, ose të rezultoj negativ, ose të kenë një certifikat të shërimit nga koronavirusi, në mënyrë që të kenë qasje në restorante, shtëpi kujdesi dhe palestra. Testimi do të jetë çelësi për ata që ende nuk janë vaksinuar. Ne mund të ofrojmë vaksin për çdo qytetar të Republikës Federale. Nga 11 tetori do të ndalojmë testimet falas. Kjo vlen për të gjithë ata që mund të vaksinohen. Përjashtim bëjmë personat me aftësi të kufizuara ose ata që nuk mund të vaksinohen, tha kancelaria Merkel. Kur më shumë se gjysma e banorëve të vendit është imunizuar plotësisht, kancelaria tha se studimet kanë treguar se vaksina është e efektshme në parandalimin e simptomave të rënda të COVID-19 dhe varianteve shumë ngjitëse, siç është ai Delta. Gjermania pati një ritëm të ngadalë të fillimit të fushatës së vaksinimit. Zyrtarët shqetësohen se vendi mund të mos arrijë synimin e përcaktuar nga Agjencia Federale e Kontrollit të Sëmundjeve për të imunizuar të paktën 85% të grup moshës 12 deri 59 vjeç dhe 90% të atyre mbi 60 vjeç.